Hej miq, a jeni gati për një set të rigjë agjezash të ndërlikuara? Kini kujdes nëse përgjigjeni po, sepse ju pranoni të testoni inteligjencën tuaj. Nëse jeni akoma dakord, atëherë merrni një silolaps dhe një copë letër për të shkruar përgjigjet tuaja të sakta. Ato që marrin të paktën 9 përgjigje të sakta janë një kampion i vërtet i gjagjezave. Kalimi mbi lum. Një burr po i thërret qenit të tij nga ana tjetër e lumit. Si për habi, qeni e kalon lumin pa u lagur. Duhet theksuar se qeni nuk përdori as bark dhe as ur. Atëherë, si e shpjegon ti këtë? 10 sekonda po lundrojnë. Atëherë, është më e thjeshtë se sa mendoje ti. Nëse vëren kohën, është duke rëmbar, që do të thotë se lumi ishte i ngrirë. Fatkesia një këngëtari. Një herë një kohë një këngëtari ishte i ftuar të performonte një koncert. Një këngëtare e quajtur Brianna kishte nxjerr albumin e saj të parë vetëm 6 muaj më parë. Për pak kohë ajo kishte arritur të kishte miliona fansa nga e gjithë bota. Kur i erdhi radha e saj për të performuar, audienca ishte shumë e emocionuar që Brianna të performonte, por ajo kurrë nuk doli në skenë. Ajo u gjetë shtrirë në dyshemë në dhomën e veshjeve. Policia arriti dhe mori në pyetje tre këngëtar të tjerë. Camila, e cila tha që kishte shkuar tek Brianna për disa sugjerime në skenë dhe tha që nuk e kishte goditur. Joanna, e cila tha që vëllai i saj i vogël është fan si Briannës prej vitesh. Vëllai i saj i kishte kërkuar për një autograf nga Brianna. Sofia i tha policisë që nuk i kishte rënë në sy fare Brianna. Sipas saj, ajo ka qenë nervozuar sepse do dilte në skenë. Pra, kush e goditi Briannën? Ishte Joanna, sepse nëse ju kujtohet, ajo tha se vëllai i saj kishte qenë fans prej shumë vitesh. Por Brianna kishte vetëm 6 muaj në tregun e muzikës. Një gjeni i çmendur. Jacku ishte një asistent në një laborator, në të cilën drejtues ishte një profesor. Gjithë mendoni se profesori i famshëm ishte një shkencëtar gjeni. Një ditë, Jacku kuptoi se profesori kishte krijuar një virus që mund të infektonte të gjithë njerëzit në botë. Asistenti priti derisa profesori largua nga laboratori dhe hapi laptopin e shkencëtarit. Ai kërkonte më shumë info për këtë virus. Por fatkeqësisht, kompjuteri ishte bllokuar me kod. A mund ta ndihmosh ti Jackun që ta thyej këtë kod dhe të hapi laptopin? Pra, passwordi është 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nëse e vuret, numrat ishin të kthyer nga të dy anët. Që Jacku të gjente passwordin, ai duhet që të bllokonte gjysmën mbrapsht të numrave. Kështu që do të afishoheshin numrat e passwordit. Yje të bukur. Një herë një kohë një detektiv dhe asistenti i tij po udhëtonin përgjatë një pylli. Ngadal, po errësohej. Ato vendosin që të bënin një tend, por ato nuk i zinte gjumi, se kishin frikë dhe po shikonin yjet. Asistenti i tha detektivit, shiko sa bukur është qielli. Duke parë pozicionin e yjeve, asistenti ha mendosoj se mund të ishte mesnat. Ndërkohë, detektivi u përgjigj se ai po dëgjonte diçka. Çfarë mund të ishte ajo zhurmë? Kafshët e egra kishin hyrë në tend dhe kishin ngrënë ushqimet. Udhëheqës në Afrikë. Ti erdhe në Afrikë pasi e kishe gjithmonë në ëndër këta. Por ty të duhet një udhëheqës me eksperiencë që të mos rrezikosh nga kafshët e egra për gjatë ekspeditës. Një nga udhëheqësit ishte Marku, i cili tha që kam shumë vite që merren me këtë punë. Unë gjithmonë marr mish me vete që të tërheq hipopotama për makinës që ju të vëzhgoni nga afër këto kafshë të egra. Ndërsa Adam thoshte se unë e di se ku jetojnë disa hipopotam. Tani është dhe koha e tyre e lindjeve, kështu që ju do keni mundësinë që t'i lidhatoni ato nëse më zgjedh mua si udhëheqës.
Antoni tha që kam gjipin tim, që është i fuqishëm dhe mund të hymë në zonat të rezikshme, pa u rezikuar ne. Pra, këtë do zgjidhje ti si udhëheqës. Si fillim, hipopotamët nuk kanë mish, ato ushqen me perime. Ndërsa për rastin e dytë, nuk është ide e mirë sepse hipopotamët janë shumë të rrezikshëm dhe agresiv nëse i afrohesh afër. Si përfundim, zgjedhja më e mirë do të ishte për udhëheqësin që ka makinën më të fuqishme. Një çelës i kopjuar. Një ditë, pronari i një dyqani erdhi te dyqani dhe vuri re që kasaforta e tij ishte e hapur. Të gjitha aparat ishin të vjedhura. Kur detektivi arriti, pronari i shpjegoi që çelësi i kasafortës ishte njëjtë me çelësin e kamionit që transportonte mallrat. Si dyshues kryesor në këtë ngjarje, ishte Andrea dhe Roni, sepse ato e përdornin kamionin për të transportuar mall, si rjedhim, ato i kishin çelësat e kasafortës. Duhet theksuar që çdo mbasdite kur linin punën, ato i kthenin çelësat mbrapsht. Detektivi i hutuar pyeti shoferët. Andrea tha që nuk kisha lidhja unë sepse unë çelësat i ktheva dhe nuk kam bërë ndonjë kopje të tyre. Unë nuk e di këtë çelës të kopjoj, si mund të kem lidhje këtu unë? Roni tha që kur unë transportoj mallra, ja kthej çelësin pronarit dhe kur nuk kam hyrë në zyrën ku mbahet kasaforta. Pas pyetjeve, detektivi e kuptoj se kush kishte gisht në këtë çështje. Po ti, a mund ta kuptosh? Andrea kishte vjedhur parat, sepse ai tha që nuk kishte bërë kopje të çelësit së kasafortës, por detektivi kur nuk përmendi që çelësi ishte kopjuar për të vjedhur kasafortën. Motra e vëllezër. Një vajzë ka aq motra sa vëllezër, por çdo vëllai i saj ka sa gjysma e vëllezërve dhe motrave. Pra, sa fëmijë ndodhen në këtë familje? Ka 4 motra dhe 3 vëllezër. Një natë dimri. Ti ke humbur në pyll në një natë të ftohtë dimri. Ti kupton që nuk e asgjë që të ngrohesh. Pra ti ke 3 opsione. Të qëndrosh aty ku je, të vazhdosh të ecësh derisa të dalësh nga pylli dhe të bësh qëndrime të vogla kur lodhesh, të shtrihesh në bordë dhe të mbulohesh me dej nga pemët. Çfarë të zgjidhje ti? Opsioni i parë nuk është aq i mirë, sepse ti mund të ngrish. Kështu që opsioni i tretë nuk është i duri, sepse degët nuk do t'ju ngrohen. Pra, mundësia jote e vetme është opsioni i dytë. Një koncept ndryshe. Çfarë është ajo që asnjë s'e ka parë kurrë, që kurrë nuk ekziston, por gjithmonë do jetë? E nesërmja. Një objekt i mistershëm. Rallë preket, por shpesh e ke me vete, dhe nëse je zgjuar, mund edhe ta përdorësh në mënyrë figurative. Çfarë është? Gjuha, sepse ti e prek rallë atë, por e ke gjithmonë me vete. Shumë i madh për këtë tenxhere. Çfarë nuk mund të fusësh në një tenxhere? Kapakun. Nëse dëshironi të suportoni Clyde Pro që të sjell video me cilësi të lartë dhe përmbajtje të pasur, atëherë ju mund të hyni në Patreon dhe të shikoni përfitimet që ju mund të merrni duke u bërë donator. Linku i Patreon do t'a gjeni poshtë tek përshkrimet. Ne ju mirëpresim!